3 marsi është dita 62 e kalendarit Gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 302 ditë. Ngjarje. 1845. Florida u bë shteti 27 i SBA-ve. 1878. U nënshkrua traktati i Shën Stefanit i paqes ndërmjet Perandorisë Ruse dhe Perandorisë Osmane. 1891. U caktua rregulla e gjuajtjes nga pika e penaltis në futboll, por nuk u aplikua gjë në fillimin e sezonit të ri. 1923. Për herë të parë u botua revista Time. 1938. Uleja u zbulua në Arabinë Saudite. 1945. Finlanda, që më herët ishte neutrale, i shpalli luftë forcave të Boshtit. 1958. Nuri As-Said u bë kryeministër i Irakut për të 14-ën herë. 1961. Hasani i dytë u bë mbreti i Marokut. 1976. 5 punëtorë u vranë nga policia gjatë demonstratave në Vitoria Gaste Spine. 1991. Një xhirues amator regjistroi se si Rodney King u rra brutalisht nga policë në Los Angeles, California. 1991. Në referendumin e mbajtur në Lituani, 74% e popullit votuan për pavarësi nga Bashkimi Sovjetik, kurse në Estoni 83%. 2002. Zvicerianët me referendum vendosën të antarësohen në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. 2005. Steve Fawcett u bë njeriu i parë i cili fluturoi me aeroplan rreth botës vetëm pa ndalesë dhe pa u rimbushur me derivat. Udhëtimin prej 40.234 km e realizoi për 67 orë e 2 minuta. 2008. Dimitri Medvedev u zgjodh kryetari i Rusisë. Lindje. 1923. Lindi Hito Çako, ushtarak shqiptar. 1978. Lindi Leonora Jakupi, këngëtare shqiptare. 1953. Lindi Zico, futbollist dhe trajner brazilian. 1964. Lindi Mendu Thaçi, kryetar i PDSH-s. Vdekje. 1703. Vdiq Robert Hooke, fizikant anglez. 1978. Vdiq Zvonko Milkovic, shkrimtar kroat. 2007. Vdiq Osvaldo Cavandoli, vizatues italian i filmave të vizatuar. 2012. Vdiq Sotir Kapo, piktor shqiptar.